2017-ën dhe të parin regjistër e të parin inventar. Dhe sa për ta ditur ju, ne e gjetëm Shqipërinë me më pak se 15% të zonave të mbrojtura, ndërsa sot kemi rreth 25% zona të mbrojtura. Është një nga vendet me sipërfaqen më të madhe të zonave të mbrojtura. E pastaj na duhet të dëgjojmë se ne, Partia Socialiste e Shqipërisë, në qeveri, me një agjendë shumë shumë të qartë për mjedisin, ne qenkemi rreziku dhe ne e paskemi ndryshuar ligjin për t'i dhënë hapësirë Jared Kushnerit që të shkatërrojë bregdetin tonë. Çfarë po thoni? Kjo është gënjeshtër. Në 2024 bëmë ndryshime për të specifikuar çfarë lejohet e çfarë nuk lejohet në kategoritë e ndryshme të mbrojtjes, sepse nuk ka vetëm një kategori mbrojtjeje. Edhe në Europë, në standardet europiane, ka disa kategori të zonave të mbrojtura. Është kategoria 1 që nuk preket, nuk preket, thjesht ruhet. Thjesht kujdesesh për të, pastaj është dyshi, është treshi e kështu me radhë. Zona për cilën flasim ka qenë gjithmonë zonë e kategorisë 5. Nuk ka asgjë, nuk ka aspak asgjë të bëjë me Vjosën dhe me Vjosën Nartën. Vjosa Narta, delta e lumit Vjosa e parkut është e mbrojtur, është e paprekshme, nuk po preket, nuk do të preket. Ky është peizazh i mbrojtur. Peizazh i mbrojtur. Dhe peizazhi i mbrojtur bazohet në standardin dhe përkufizimin e BE-s, një hapësirë ku mund të ndërtosh, mund të ketë dhe qytete që janë peizazh i mbrojtur. Po mirë, po t'ju them unë ju, një nga gjërat që është kusht për projektin është për të pasur më shumë hapësirë gjelbrimi pas se sa përpara, si do të ndiheshit ju për këtë? Çfarë do të thonit? Po sikur unë t'ju thoja që ne po punojmë me arkitektët më të mëdhenj të peizazhit, me arkitektët më të mirë urbane, inxhinierët më të mirë mjedisor. Ka një ekip shumë të madh që po punon për këtë dhe ky projekt do të jetë një tjetër provë, në mos prova më e mirë e mundshme, dhe këtë synojmë, por do të jetë një tjetër provë që natyra e zhvillimi bashkëjetojnë. Natyra nuk mund të jetë mallkim për mirëqenien e njerëzve. Në qoftë se apo jo, në qoftë se Shqipëria do të rritë PBB-në e saj. Ne kemi nisur me produktin e brendshëm bruto më pak se sa 10 miliard, kur unë mora pozicionin si kryeministër, ndërkohë që sot jemi te një pak rreth 27 miliardëshit dhe në 2030 duam të arrijmë 35 miliard. Dhe këtë nuk do ta bëjmë përmes karbonizimit. Sa për dijeninë tuaj, për ata që nuk e dinë, ne jemi 100% me prodhim energjie të ripërtëritshme në Shqipëri. E dini? 100% energji e ripërtëritshme. Nuk kemi energji fosile, nuk kemi gaz. Ne kemi energji 100% të ripërtëritshme. Hidrike, diellore dhe një pjesë e erës që sapo nis. A e dini që në fund të 2028-ës Shqipëria do të jetë eksportuese neto e energjisë së gjelbër, eksportuese neto, nuk do të kemi më nevojë të importojmë energji nga askush. E dini këtë? Jam i sigurt që nuk e dini. Dhe në fakt nuk e keni detyrim ta dini. Arsyeja pse Bota është kaq e entuziazmuar për këtë, është për shkak të Donald Trumpit, sepse nuk besoj që flamingot në Shqipëri do të kishin bërë një trazim kaq të madh në qoftë se nuk do të ishte një rast për t'i shkuar pas Donald Trumpit, po kjo nuk ka të bëjë me Donald Trumpin. Kur Jared Kushner dhe Ivanka Trump erdhi këtu, nuk ishte ende e qartë nëse Donald Trumpi do të çohej në burg apo do të shkonte në Shtëpinë e Bardhë. Dhe për mua, They were American ata investors. Ishin investues amerikan që pyesnin nëse mund të kishin një shans në Shqipëri. Nuk ishin familja e Donald Trumpit. Because, as I said, Sepse, siç e thash, going to jail. Donald Trumpi aso kohe mund edhe të shkonte në burg, sepse përballej me shumë akuza aso kohe. Por nuk më takonte mua që të merresha me këtë. From one side, I am always the Soros. Pa mendoni, nga njëra anë mua më thonë që jam gjithmonë njeriu i Sorosit, tani jam njeriu i Kushnerit e pa gjeni se kush jam. Unë jam kryeministri i Shqipërisë që dua që të gjithë të vinë të investojnë këtu dhe dua që të jenë miq të këtij vendi dhe nuk mendoj se Shqipëria should be fuel for political duhet America or të jetë, po themi, ushqim për betejat politike në Amerikë apo diku gjetkë. Dhe unë dua që çdo gjë, çdo projekt të bazuar në fakte dhe përgjigja do të jepet përmes projekti. Në qoftë se projekti do të jap përgjigjen, do të vazhdojë. Në qoftë se projekti nuk do të jap përgjigjen e duhur, atëherë projekti do duhet përmirësohet, por 25% më shumë. Afro 25% më shumë natyrë, gjelbrim, e rigjenerim do të sillet, është ajo që do të sillet nga projekti, sepse këto janë goals we have. Objektivat. Këto janë Whoever takes me for objektivat që kemi. Ndaj, kushdo që më merr për të mirë qenë, gabohet. Woke up a day in my life Nuk jam zgjuar kurr një ditë të jetës time me mendimin si të bëj diçka të shëmtuar. Gjithmonë kam besuar që bukuria është ajo për cilën kemi nevojë dhe kam luftuar gjithmonë për të bukurën. Kam patur gjithmonë sukses? Jo. Jo, s'mundesh. Por sot Shqipëria është një vend dhe ju sfidoj me fakte ku of the best numri më i madh i arkitektëve më të mirë të botës po punojnë së bashku separated but for a project. This më vete për projekte. concentration Ky lloj përqendrimi është diçka që nuk e gjeni dot në asnjë vend të Europës. Pse? Sepse ne duam të bukurën, duam cilësinë. Duam që të ndodhin gjëra që e ndryshojnë këtë vend një herë e mirë. Jo vetëm perceptimin për këtë vend, has been unjustly që based on ka qenë i ndërtuar në mënyrë të padrejtë, mbështetur në të gjithë gjërat më të këqija, krimi, korrupsioni, drogat. All of that. Të gjitha këto Part of it, as it's part of all countries. Janë pjesë e tij siç janë pjesë e çdo vendi, por të nxjera krejt nga përmasat. The port of Barcelona, the Porti i Barcelonës, Rotterdamit, i Anversës, janë gjitha në Shqipëri. Një prej këtyre porteve circulates qarkullon more më shumë than the whole narkotik se e gjithë PBB-ja e Shqipërisë. These are the truths. Këto janë të vërtetat. So let Kështu që the question is pyetja if I'm a është guy doing politics, if I'm a guy nëse unë and trying to serve my country, po bëj jam një njeri që merret me politikë dhe shpreson e kërkon të ndryshoj vendin e vet si kryeministër, duhet jem domosdoshmërisht dikush që vihet në dyshim apo të trajtohet si njeri pa vlerë në përballë ndërtesës ku punoj duke so it makes them more ju kërkuar gjëra që i mendojnë legjitime, pra i bën kjo ata më të respektuar se sa unë? Pse? Pse? Sepse çdo politikan është hajdut, sepse çdo njeri është i korruptuar, sepse ndershmëria dhe and the greenery is in the streets. Virgjëria dhe gjelbërimi është në rrugë, ndërkohë që në ndërtesa institucione ku bëhen gjërat më të vështira, e ku merren vendimet më të vështira, janë vetëm njerëz të korruptuar, hajdut e kriminal, është shumë e lehtë kjo. Not coming from the Është shumë e lehtë ta mendosh kështu. Ju nuk vini nga Facebooku. Ju nuk vini nga Instagrami. Ju vini nga vende që ende i besojnë gazetarisë dhe ende i besojnë, shpresoj, së vërtetës dhe ju ende duhet të besoni fakteve. Sepse si mund të merremi me këtë oqean, oqean gënjeshtrash që sa vjen e bëhet më i madh. E pa gjejeni, gjysmë të vërtetat kanë potencialin për të qenë gënjeshtrat më të mëdha, sepse kanë një dozë të vërtete. Por pastaj i shton, i shton, e shton. Dhe çdo ditë është e smur, është e smur, po gërryen botën demokratike, po e kthen përmbys çdo gjë tek e cila kemi besuar. Kështu e mendoj dhe ju lutem kuptoni diçka. A të gjithë këtë, a po merrni për një arsye, po flisni me personin e gabuar, në kohën e gabuar, në vendin e gabuar, sepse keni ardhur pas 7 ditësh balte që është përhapur e ka mbytur botën. Dhe pafuqia për t'i parë, për t'i ndjerë këto gënjeshtra dhe duke mos pasur mundësinë për të paraqitur një fakt, dy, tre të thjeshta. Unë them nuk ka projekt. Dhe komenti i një mediaje të madhe është, por këta protestues thonë që ka një projekt. Çfarë është kjo? Kryeministri Rama tha që nuk ka projekt. Po dëgjojeni këtë protestues. Dhe një njeri që s'ka hiç informacion për çështjen thotë po, ka një projekt, do të ndodhë kështu e ashtu. Po ku është projekti? Ndjesë. Ju lutem më kuptoni. Kam unë mikrofonin. Kryeministër, faleminderit që na pritët. Unë jam Kamelia nga Pro TV Rumania. Na ndihmoni të sqarojmë disa gjëra. Kemi dy projekte të ishullit të Sazanit dhe në Bregdet. Nuk kemi dy projekte, kemi dy vend zhvillimi. Po, flasim. Jo, sepse fjalët sot janë të rëndësishme. Kemi dy vend ndodhje. Në Bregdet, projekti është anuluar apo është pezulluar? Jo. Po si dreqin flas e flas e flas. Po, por ju thatë në fillim kemi regjistrimin, a e keni regjistrimin? Po, që është anuluar. Ju keni regjistrimin, unë kam Alzheimer. Po? Jo. Unë jam këtu, unë po flas, e thatë në fillim, që është anuluar, nuk thash asnjëherë është anuluar, asgjë nuk është anuluar, sepse nuk ka pasur kurrë një projekt për t'u anuluar. Mirë, jo, nuk është në rregull, sepse vini këtu me kokën të mbushur plot me gënjeshtrat që ju kanë bllokuar trurin dhe asgjë nuk ju kalon përmes tyre. Jo, trurin e kam shumë në rregull. Jo, ju tha që është anuluar. Jo, trurin e keni në rregull. Problemi është sa i hapur është ai për faktet. Ju tha në fillim. Jo, nuk është në rregull. Nuk është në rregull, nuk e pranoj. Nuk është në rregull. Kemi të tjerë këtu dhe më duhet më thonë, në qoftë se të gjithë thonë që e kam thënë në fillim që ne kemi anuluar projektin, atëherë kemi një problem. Na duhet që të shohim regjistrimin. Jo, nuk vazhdoj. Nuk mund të vazhdoj. Ndjes. Më thoni diçka që nuk e kam thënë kurrë, sepse keni ardhur e bindur që ka një projekt që është anuluar. Nuk ka mikrofon gazetarja. Ajo tha që unë thash në fillim që projekti ishte anuluar. Po, talleni me mua, po çfarë? Ajo tha që në fillim unë thash se projekti u anulua. Unë nuk e thash këtë gjë, sepse që të anulosh një projekt, nuk e di seriozisht e keni? Po, këto janë gjërat pse e kemi të gjithë të mjegull. Unë kur nuk kam thënë që kemi anuluar projektin, sepse nuk ka pasur asnjëherë një projekt. Projekti është diçka për të cilën po punohet. Çfarë ka të vështirë për të kuptuar këtu? Apo nuk është tërheqëse, seksi? Nuk ka mikrofon gazetarja. Sexy in the sense appealing. E flas në kuptimin seksi në kuptimin tërheqës, joshse. Faktet nuk janë joshse, faktet janë të mërzitshme, po gënjeshtrat janë shumë joshse. Dhe në fakt kjo është ajo çfarë mësoj çdo ditë me gjithçka që shpërndahet në mbar platformat, sepse edhe një herë kam gjysmë ore që flas këtu dhe s'keni dëgjuar asgjë. Si t'ju ndihmoj? Nuk e dëgjoj gazetare, nuk kam mikrofon të hapur. Cili është diferenca midis një projekti dhe projekti u anulua? Ju thoni që nuk keni thënë që projekti është anuluar, na ndihmoni që të kuptojmë. Seriozisht e keni çfarë diferencë ka midis nuk ka një projekt dhe projekti është anuluar, nuk shihni asnjë ndryshim? Jo, po ju pyes, po ju pyes. Vërtet? Seriozisht, nuk shihni asnjë ndryshim. Të anulosh një projekt, që të anulosh duhet ta kesh një projekt. Për ndryshe çfarë do të anulosh? E kuptove? Çfarë është kjo? Seriozisht? Pra, ju nuk shihni asnjë ndryshim midis nuk ka projekt dhe projekti është anuluar, nuk ka asnjë ndryshim për ju? Jo? Jo? Prandaj e bëra këtë pyetje, sepse doja që ju ta qartësoni, duke qenë se thatë në fillim nuk e kam thënë kurrë, mos këmbgulni. Mos këmbgulni. Pra, projekti është pezulluar. Gjyshja ime thoshte, të bësh gabim është njerëzore, të këmbgulësh në gabim është djallëzore, mos këmbgulni. Jo, unë thjesht dua ta qartësoj, ta qartësojmë, po, dua ta qartësoj. Pra, të qartësoni atë që keni dëgjuar keq. Jo. Pra, projekti tani është i pezulluar. Jo, sa për të qenë të sigurt. Po ç'projekt është pezulluar, për çfarë po flisni në Bregdet, në vendodhje? Po si mund pezullohet kur nuk ekziston projekti? Cilat janë planet? Më fal, po pse thoni që projekti është pezulluar? Çfarë projekti është pezulluar? Autoritetet e kanë thënë këtë. Cilët autoritete? Ambasadori i BE-s thot që projekti është pezulluar. Cili ambasador? Gonzato, kur ja u tha? Sot në mëngjes. Unë nuk e di se ç'ka thënë ai. Unë nuk e di se çfarë ka thënë ai, por në qoftë se e ka thënë këtë gjë, e ka gabim. Sepse nuk ka projekt të pezulluar. Unë ju kuptoj. Dëgjoni, dëgjoni, kjo është reale, është e vërtetë. Unë besoj që ju vërtet e besoni këtë gjë, sepse kam një mik, një mik timin, dhe mu desh ta takoja për arsye të caktuara. Dhe më tha jam vonë. Thash, pa problem. Pastaj erdhi edhe më thot, edhe e pyeta, a kishe ndonjë problem? Më tha, isha në protest. Thash, a, isha në protest? Po, më thot. Ky person është njeri shumë i mirë, shumë i arsimuar, musliman, jo fanatik as pak, por frekuentonte xhamin. I thash, po pse në protest? Më tha, dëgjo, e di që dua, di sa besnik jam si mik, të besoj, por me këtë gardhin, për të zbatuar atë çfarë do Bibi Netanyahu, e ke tepruar. E thash, ej, po më flet mua, po flet me mua, unë nuk jam media sociale. Ta ka zënë mendjen, të është zënë mendja me të dhe beson te kjo, po nuk është e vërtet. Të kuptoj. Të kanë zënë mendjen, sepse këto ide që projekti është anuluar, projekti është pezulluar, përsëriten, përsëriten, përsëriten në shumë feed-e në media sociale, kështu që si thua kanë. Të kanë zënë rrënjë në mendje, pra këto gënjeshtra ju kanë ngërsyer mendjen sepse është gënjeshtër, është gënjeshtër sepse projekti nuk është pezulluar kurrë, nuk është anuluar kurrë, sepse për së pari nuk është miratuar kurrë. Pa gjeje, nuk anulon dot diçka që nuk është miratuar, nuk pezullon dot diçka që nuk është miratuar, ndërsa flasim, puna vazhdon për hartimin e tij. Dhe ndërkohë e them këtë prap sërish e sërish e sërish dhe ju vazhdoni, është çmenduri. Nuk është fjala ime kundër tuajës. Nuk mund të jetë fjala ime kundër tuajës, ju jeni gazetare. Ju duhet ta gjeni nëse projekti është anuluar. Nuk është fjala ime kundër tuajës. Ka të bëjë me faktet. Duhet vini dhe të më thoni me fakte. Shiheni projektin. Kjo është firma juaj, kjo është leja e ndërtimit. Pse po gënjen? So, since the Romans, I guess, Qysh prej romakëve, ma merr mendja, kemi përqafuar një civilizim i cili për herë has a claim. e ka patur bazën tek parimi që ai që ngrë akuzën apo pretendimin duhet edhe ta vërtetoj. Nuk është i akuzuari që e bën këtë. Dhe në fakt po ju them që nuk shoh asnjë lloj prove gjëkundi. Unë them nuk ka projekt. Unë them që ende nuk kemi vlerësimin mjedisor. Unë ju them që për projektin po punohet nga njerëzit, pra mes njerëzve më të mirë të kësaj, dhe u thash që për vlerësimin e mjedisit po punojnë njerëzit më të mirë të mundshëm. Dhe po ju them, prisni e do të shohim. Prisni e do të shohim, do të shohim. Mos paragjykoni, mos më tregoni flamingot. Among those rare Flamingot janë prej atyre zogjve të rrallë që e kanë treguar më shumë se sa një herë që bashkëjetojnë me njerëzit. Flamingot jetojnë së bashku me njerëzit, janë pjesë e destinacioneve turistike luksoze ku shkojnë njerëzit. Doni prova? can find easy. I gjeni lehtësisht, hyni në internet dhe And you will be kërkoni flamingot dhe njerëzi dhe do të habiteni sa shumë foto do të gjeni të flamingove me fëmijë, me të moshuar, flamingove që ecin në për rruginat e rezorteve me njerëzit. Ç't'ju them? Prisni e do të shohim. Çfarë do të thotë kjo? I know. E di, është e mërzitshme, po këto janë faktet. So you can ask your question. Yeah, sure. A mund të bëj një pyetje? Po. Sigurisht mund të bësh më shumë se sa një pyetje. Nuk e dëgjoj gazetaren, nuk e ka mikrofonin të ndezur. Në qoftë se nuk ka projekt, And again, I said it from the beginning. Yes, nuk e dëgjova mirë gazetaren nga mikrofoni, e thash që në fillim, ne do ta bëjmë. we will do it. The Po, do ta bëjmë, e thash që në fillim, ne do ta zhvillojmë, do t'i zhvillojmë këto zona. Sigurisht kjo është diçka që do ta bëjmë. Oh my God. Gazetarja nuk dëgjohet sepse nuk e ka të hapur mikrofonin. And then I O Zot. O Zot, pastaj jam unë ai që nuk jam i mirë me gazetarët, o Zot. Do you listen? You don't understand? Nuk kuptoni? Edhe ju nuk po e kuptoni? Vërtet. Çudi e madhe. Exactly. Gazetarja nuk dëgjohet sepse nuk ka mikrofon të hapur. Nuk është kaq e ngatruar. A është e ngatruar për ju? So, do you have a house? A kemi një shtëpi? Do you want another house? Do një shtëpi tjetër? Pra ke një shtëpi, do një shtëpi tjetër? Për shembull, po them, Exactly. So, pikërisht. if you plan Në qoftë se ke në plan të marrësh një shtëpi, po themi, jo ju personalisht, por po themi që martoheni me dikë dhe doni të keni një shtëpi së bashku. Është projekt? Huh? It's a project. Është projekt. This is called project. Ky quhet projekt. No. Jo. This is, the project is Projekti është kur get the house. e merr shtëpinë. When you Kur the house. When, merr when you shtëpinë. draw the plan, Kur, yes, pra, the planning, the thing, but planin e të gjitha. vision. Por në fillim ky është një vizion, është një ide, dhe pastaj zhvillon projektin. Of course, Sigurisht, në qoftë se I never. E pyesni për këtë. Sigurisht, unë asnjëherë s'kam thënë, dhe kjo ka qenë shumë e qartë për të gjithë shqiptarët që prej 2 e 3 vjetësh. Ka qenë e qartë, është aty e regjistruar. Edhe në fushatë kam thënë që në Zvërnec do të bëjmë diçka të mahnitshme. Kjo është e qartë. Janë dy nivele të ndryshme, më vjen shumë keq. Kur thua anulimi i projektit, në qoftë se nënkuptoni anulimin e idesë, ju përgjigjem.